Faleminderit. A keni pasur, ju kujtohet, a keni pasur debate me stafin teknik të Ministrisë Financave në atë kohë? Apo nuk ju kujtohet? Për përmbajtjen e kësaj periudhe në lidhje me këtë koncesion? Nuk më kujtohet që të kemi pas në i debat, përqësisht unë nuk debatoja me anë për anën teknike, se cili kishte punë në vetë, nuk besoj, nuk do kishim në i motiv që të kishim debat, gjithë gjë ka rjedhur bile unë po që do më falni, se po dal pak nga ajo se ndoshta gjatë tërë kohës kur je minister vetëm kërkon, dhe po thuaj se njerëzit kujtojnë që ti asë njerës je i knashur me ta, dhe me që mjepet mundësia të tem që ajë staf për mua, është një staf shumë i mirë dhe unë kam shkuar shumë mirë dhe e ka bërë punën ashtu si që duhet. Dhe është stafi, kryesisht në tërk të punë është stafi që duhet lafdëruar për atë pjesë të mirë që është bërë nga Ministria e Financave. Po, faleminderit. A i keni ngritur këtë shqetësime me Kryeministrin Rama në lidhje me këtë kontratë në mënyrë të veçantë? Jo. Nuk ju kujtohet? Jo, s'kujtohet. Po, po.